Nuk ka pashlet, mua më pëlqen edhe markat të ndryshme. Fëmija mi blejnë markat të ndryshme, nëse shenë, në të shtrasini këtu. E ti këmisha ti blejnë të cë, e? Unë i blejnë të cë, po fëmija po mi blejnë të markave të ndryshme, të cë përna vjen keq para publikut, para shoqënisë, duke mendu që baba nuk pëdin mu vesh. Na po duhet me t'i ble, për hirë tonin veshë nga një herë, se përna vjen kesna me bojt. Majica bosë ose diçka tjetë, ti më shku me ble në të cepone. Qipat e pas, pasëm dhe t'kmishat, ka një aurova, që shukun ajo historia që... Ma shë që ajo, puna këmishës është, këmisha, të gjitha këmishat përdhorën në shtetet e lindjes. Atje ku e njerëzit e barëpër, ku e fuqia punëtore e lirë, edhe të gjitha brendet e botës që atje prodhojnë, disa brende prodhojnë pak ma kvalitativ, por që një diferencë shmimit jemi një me një mi. E tash me qinë se mu nuk e mvynë as gjodhë në trupin tim që ma rrit personalitetin, por unë mendoj që jem personaliteti cili zdojtë san që e vjeshtjone e boj brend, e kjo më kashti që unë nuk kam nevoj me vjesht brende. Pa komplekse, edhe në faktë shumir, mu duar trokice, ku nuk e dojnë të endën, atër qka? Po, unë e këmë shpesherë nësim këni dëgjue për shumë patriot, të njën që jonë të shumë patriot, si dhe mbas në fjalimet i jashme, i thomi pjus, qëndro para pasyres, pasi se të bëjshtush, dhe shiqën e trupin tënë qka po vendosë që është prodhimi Kosovës. Ty, në fakt, kemi pash i supporton shumë edhe kolegët e tjerë, biznesman me shoqën, produktet e tjerë, shoqë që ja bën i farë kampajnë, kështu, pëse mësme të bodhe brenda ambasadora, ata... Të gjithë prodhusit të tekstilit, përshanë në misione këm pas këmishën e prodhusit të podujeves, këpucat i majt e prodhusit të suareke, solidit, bobit e mpej, dhe më thonë, gjithë mund i majt të këpuca, të prodhime e vendore, po që zakonisht jam i pakt, por që praktikisht po mbjetojnë ata, mirë po nga ajo që thash, në gjithë kush le të shenë e trujezën e vetë, kur të shtonë dreken, qka ka nga trujezë, prodhime të Kosovës, dhe qaj është njësia mace e patriotizmit politik. Mirë po, sot, unë e përsëri e kam mendimin tim, është ekonomi e lirë, bljedi e lirë, shëtiti e lirë, shpenzimi e lirë, dhe njerëzit kanë dëshirë që ti shpenzojnë porat e fituara me ndjerës në ato produkte për të cilët ajë mendonë që i bojnë mirë, apo që janë të kvalitetshme në vazhdimësi, apo që farë të forme, por porat e fituara të ti, ajë ka të drejtë, ti shpenzojnë në që farë të forme. Zhao, ju keni ndëgju shumërë të shumica tregtarëve eksportojnë para. Është të vërtitë? Por edhe qytetarët tonë, me para që i kanë fitu me njërës e në vetë, shkojnë në Shqipëri, shkojnë në Greqi, shkojnë në Itali, gjithë kanë shkojnë, edhe ato e në eksport parash. Për asysh se shpenzohen në shtetet tjera, e nuk shpenzohen në teritorin në Kosovës. A është që jo është jo që putën më hape dhe qendrën tregtare në pej, minojnë lëparet në pej? A është që qytetarët jonë njës lirë në kemi shiju tash lirin, pavarësin, nuk mund të detyrojë qytetarët, por mund të krijojë diçka që atëherë kur ai vendos të qëndrojë në vend lindje, apo t'ja mundësojë që qëndrimin e qytetit, për shkak të shoshpijës,